Da, në azurët, zbog komplet në... Po, e vërtet, fatkesisht për shkak të atmosferës e rënduar politike në Serbi dhe për shkak të rrezikimit të sigurisime personale dhe të familjesime, unë e kam lëshuar Serbin dhe kam kërkuar azil politik në një prej vendeve të Bashkimit Evropian. Prej nga do të vazhdoj të kërkoj përmirësim të raporteve me serbëve dhe shqiptarve, përkatësisht mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Ka qenë një vendim shumë i vështirë për mua, por ka qenë e vetmja rrugë për të ruajtur jetën time, duke marrë parasysh që presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiç, bashkë me drejtorin e shërbimit informativ të Serbisë Aleksandar Vulin dhe me grupin kriminal të cilin e udhëheqin Zvonko Veselinović dhe Milan Radojčić, ka vendosur që me mua të ballafaqohet vetëm në atë mënyrë që të më marr jetën. Prandaj unë në momentin e fundit e kam marrë këtë informacion dhe praktikisht brenda natës jam larguar nga Serbia.